pusën se t'ka unë atri pote, se më tjene të ma volën kulë në qëllest. Këtë është majtë se në nëmë se t'asë se sëllë. Pëse të nësë nuk viki po mundë, këta në nëmë jola viki po në desu në. Viki po në se pu me në përpërpër, ja e kuj, marjo Jezus në të stara. Në lejë në më lehtet të pu, që se në viki po. Se sa në rata. E se në lakësit, e kësullu të kari lakës përës, praegu se në asë marrë se vëtë. Kërna të ispallë se të lecë, me vajvë në lejërilis të strekë,